Që nga data 9 mars, kemi vijuar me njëherë punën për marrjen e masave në të gjitha institucionet, në qytetin e Shkodrës, por edhe në njësi administrative. Në Shkodër, sigurisht janë mbyllur të gjitha institucionet shkollore, qerë dhe kopshte, qendrat sociale, vendet ku bibliotekat apo muzet, pikrisht për të parandaluar përkeqësimin e një situate në kuadër të gripit të koronavirus. Kuptoj që kemi vijuar me njëherë me punën për disinfektimin në vazhdimësi të gjitha institucioneve. Kuptohet në ato institucione që janë të mbyllura është një punë që po kryhet dhe jemi drejt përfundimit, ndërkohë që po vijojmë njëkohësisht edhe punën në hapësirën publike. Puna me larjen me klorë, me dezinfektant në rrugët ku ka këmbësor, pedonalit e qytetit, në rrugët ku ka kalueshmëri të madhe edhe të mjeteve, mendojmë që rrit higjienën në qytet, por bën edhe një sensibilizim të domozoshëm për të gjithë bizneset, por edhe për të gjithë familjet tona. Puna që po kryhet është një punë domozdoshme, por nuk mjafton. Është shumë e rëndësishme që gjithë secili në familjen tonë, në qenjen tonë, në ekzistencën tonë, të përditshmen tonë, të bëjmë kujdes. Duhet të reduktojmë sa më shumë që të jetë mundur pikrisht lëvizjet. Baret, restorantet, klubet, dje kanë qenë plot. Nuk është e pafalshme për ne dhe si qytetar kemi përgjegjësinë jo vetëm për veten e për familjen tonë, por edhe për komunitetin tonë. Ngjarjet që po ndodhin në Itali nuk janë larg nesh. Prandaj është domosdoshme që të marrim masat e menjëhershme në mënyrë që të sensibilizojmë gjithë secilin prej nesh për të pasur kujdesin e duhur. Fakti që ka një vendim të qeverisë për të mbyllur të gjitha institucionet për të reduktuar tregon një domosdoshmëri për të marrë edhe ne hapat tonë të domosdoshëm në familjen edhe në lagjen edhe në komunitetin tonë. Do duhet mendoj që të vijojmë përsëri me masa shtesë që mungojnë në të gjitha call centrat në Shkodër, në të gjitha bizneset që ka një numër të madh të punonjësve të cilët punojnë afër, apo në bare, restorante, transportin ndër qytetas dhe qytetas. Do duhet të ketë një vendim për ndalimin e menjëhershëm. Unë shpresoj që të ketë një vendim sa më shpejt në mënyrë që të ndalojmë në mënyrë që të marrim masat që duhet pikrisht për të parandaluar një përkeqësim. Ne nuk jemi të ndryshëm nga vendet që janë pëvuajnë. Prandaj kujdesi nuk është i tepërt, përkundrazi është një domosdoshmëri. Tani mendoj që bëhet një emergjencë. Po, në bashkëpunim kuadrin e masave që ka marrë Bashkia Shkodrës dhe Vësjellës Kanalizime, po bëjmë disinfektimin e gjithë pedonaleve, do të thojmë me rotondat, dhe me institucionet e rëndësisë veçantë, siç është qendra spitalore, drejtoria rajonale e spitaleve, drejtoria e policisë, vendore e policisë, gjykat, prokurori dhe në gjithë rotondat, pra aksionit do të vazhdojnë. Disinfektimi po bëhet me preparate dhe me klor. Një nër preparatet që luftojnë më shumë smundjen është klori i langshëm edhe klori i pluhon.